Asnjë vend i Bashkimit Evropian dhe as vetë Komisioni Evropian nuk i ka kërkuar Shqipërisë të ndërtojë një kamp për pritjen e refugjatëve të lindjes së mesme. Kështu deklaroi për mediat zëvendës ministri i Brendshme Rovena Voda. Në fakt kjo është pyetja që kam dëgjuar më shumë në media këtë ditë. Më duhet të jem korrekte. Absolutisht për momentin ne nuk kemi asnjë kërkesë zyrtare apo një njoftim zyrtar nga ndonjë vend i BE-s apo nga Komisioni Evropian për të ndërtuar një kamp për migrantët e ardhurë nga vendet e treta apo refugjatët. Ne kemi në Shqipëri, pra kemi në Tiranë, nuk është kamp, është qendër. Pra kemi një qendër kombëtare pritse për azil kërkuesit. Kjo në linjë me ligjin për azilin në Republikën e Shqipërisë, i cili është një ligj i përafruar me akit të BE-s. Voda i cilësoi si spekulime mundësinë e ngritjes së një kampi për ish luftëtarët e ISIS në Shqipëri. Përgjigja ime zyrtare do të ishte përsëri jo, sako që në cilësinë e zëvendës ministre së brendshme, unë nuk kam asnjë njoftim zyrtar e përsërisë, nuk mund të spekuloj, jo unë, por mendoj asnjë nga ne me ndërtimin e këtij kampi të tillë. Më herët kryeministria mohoi lajmin se në vendin tonë mund të ndërtohet një kamp për refugjatët nga Lindja Mesme apo Afrika Veriore.